Me rastin e 25 vjetorit të themelimit të shtëpis botuese Logos A në Shkup u bë dhe promovimi kompletit letërsia Shqipe në Macedoni. Në promovimin e librave morën pjesë shkrimtar të shumët, akademik, profesor, përfaqësues të organizatave jo qeveritare, student dhe dashamirës të librave. Pikrisht sot e kishim përvjetorin në mënyrë fillimin e përvjetorit të shtëpis botuese Logos A 25 vjetorin nga themelimi deri sot. Ndërsa, sot me këtë rast i kishim edhe përurimin e 12 librave të autorve të Republikës në Macedonis, autor dhe shqiptar, po ashtu edhe të letërsis Shqipe në Macedoni. Faktisht, kjo ishte edhe hapja apo filimi e përvjetorit të 25 vjetorit, ku, tani e tutje, gjatë vitit 2016, Shtëpia Botuese Logosa do të ketë edhe disa ceremoni, edhe disa manifestimet tjera, ku besoj që ka muaj maj dhe ta kemi edhe 2-3 ditë atë them javën kulturore të shtëpisë botuese Logosa, por edhe përurimin e mirëfill të 25 vjetorit. Pikrisht pse 25 vjetori? Sepse gjatë viteve 1990 me shkatrimin e komunizmit sistemis monist, e deri sot vërtet kemi pas mjaft përveci, mjaft probleme, mjaft siklete, më tonë që jemi balafaqu, por në mënyrë bashkërisht me shokët që i kemi bërë këtë, me autorët bashkë nga Macedonia, nga Shqipëria, nga Kosova dhe nga diaspora, i kemi të i kaluni në mënyrë këto problemet edhe shpresojmë se tani e tutje veçma është vendosë një themel të shëndosh, pasi që është vendosë themeli shëndosh, shpresojmë që shumë ma rahat, shumë ma mirë, shumë ma sistematizum dhe të vazhdojmë edhe përurimet tjera. Për ndryshe, shtëpia botuese Logos A, cila këtë vit e feston 25 vjetorin e saj, në të cilat ka botuar libra në 1000 tituj të ndryshëm, me 900 autor të sferave shumë dimensionale, me mbi 8 milion kopje libra. Në fund të përurimit të 25 vjetorit të Logos A, u bë dhe promovimi kompletit letërsia Shqipe në Macedoni me 12 tituj dhe autoreve autokton të cilat janë. Librat e babait, Luan Starova, Lypsiqarët e Shkupit, Kim Mehmeti, Një natë sa një jetë, Salajdin Salihu, Trishtimi Milingonave, Recep Zlatku, Dhoma pa derën dalse, Lindit Ahmeti, Portret pa fytyr, Shkëlzen Halimi, Herojnë të heshtur, Halil Zendeli, Vetullholla e kopshme, Gjabir Ahmeti, Zjari që ha dhe pi vetën, Në has sopaj, Dashuria e kapitenit, Resul Shabani, Balsami pritjes, Avni Halimi, Vetmi e varur si numër në port, Lulzim Haziri.